هي جنة طاب وطاب نعيمها. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، الله استندرشم falemëndrojmë Allahun subhanahu wa ta'ala, i cili na çoi pejgamber që të na mësojnë rrugën e drejtë dhe të na mësojnë se si duhet të adhurojmë Allahun subhanahu wa ta'ala. Ne do të flasë në vëllës të ndërshëm nevoja jonë për edukat, se me të vërtet ashta një qështje që të mërzit zemrën dhe të leton sinin. Kur i shef muslimant se njëni me tjetri duke ofendu me fjal të cilat e ka ndalu Allahu subhanahu wa ta'ala, është e çuditshme kur e sheh se dikush mburrët ndaj vllavit të vet, e dikush tjetër e nënçmon vllavin e vet pse Allahu subhanahu wa ta'ala i ka dhënë dituri, e dikush e nënçmon vllavin e vet pse ai nuk ka bukuri, dikush e ofendon vllavin e vet pse nuk ka pasuri, e dikush e shan pse atë që ka pasuri. Është e çuditshme kur dëgjosh se burri ofendon gruën e vet, e gruaja merr guxim dhe e randon burrin e saj. Është e çuditshme kur i madhi nuk don të dëgjojë për të voglin, dhe është më çudi kur i vogli e shan të madhin. Dhe pastaj është çudi dhe thratë se unë jam musliman, dhe pastaj thotë unë jam i udhëzuar. Kur ta thuash fjalën që jam i udhëzuar, kur ta thuash fjalën që jam musliman, do të thotë me plot kuptim se ti do të thuash që unë kam moral dhe kam edukat. Ku është edukata jote? Fjala musliman, fjala udhëzuar, është duhet të jetë e mbushur plot edukat, plot sjellje. A nuk është të marr, a nuk është trishtim kur merr dhe i shfleton fletat e librave dhe sheh ofendime ndaj njëri tjetrit? A nuk është e çuditshme kur të marrësh të lexosh në internet apo në Facebook apo kështu më radh se sa ofendimet ja bën muslimanit vllavit të vet, sa gibeti bëhet nëpër websajta, sa mbartja e fjalës mbahet mes njerëzive, sa ofendimet, sa e shatmja, sa prishje mes vëllezërive o vëllezër të ndershëm. Çfarë edukate? A nuk është e vërtetë se në mesin ton kena njerëzit të zgjuar? A nuk është e vërtetë se në mesin ton kena njerëzit të mençur? A nuk është e vërtetë se në mesin ton kemi profesor? A nuk është e vërtetë se në mesin ton kemi doktor? A nuk është e vërtetë se në mesin ton ka edukat? Atëherë pse nuk në mesin ton ka lloj-lloj njerëzish të cilët thrasin që janë musliman? Ku është edukata? Përse përsëriten gabimet? Përse ofendohen njerëzit? A harove Abubekrin radiallahu anhu dhe Omer radiallahu anhu ta marrësh për urnak? A harove Aishën radiallahu anha dhe Khatijën dhe Zejnebin ti marrësh për model? Dhe përsëri, po i përsërit gabimet? Atëherë ku mbet edukata? Ku mbet sjellja? Allah është të ndërshëm. Për këtë ne duhet të falemëndrojmë Allahun subhanahu wa ta'ala, që prej begative më të mdoja që na i ka dhonë Allahun subhanahu wa ta'ala është që na qëjë Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam mëshirë për na. E qëjë Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam që aji të namëson rrugën e drejt. E qëjë Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam që të namëson edukatën. Nuk patësën që ka e hajrit dhe dobishme vetëm se na mësoj neve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Allah është ndershëm. Dini Allahut është plot edukat. Edukata Allah është ndershëm është në adhurim. Edukata është që kur të përzihesh me njerëzit,
Edukata është kur t'jesh kontakt me njerëzi. Edukata që si duhet të sjellët njeri me veten e vetë. Allah e ndershëm. Nuk ka dyshim se besimtari pa tjetër të ketë edukat. Pa tjetër të marë mësim për pejgamberit alayhi salatu wa salam. Duhet besimtari që të marë ornak dhe model pejgamberin alayhi salatu wa salam. Edhe pse shoqëria ka ignorancë në çështjen e edukatës. Nuk e din vlerën e edukatës, nuk e din kategoritë e edukatës, nuk e din llojt e edukatës, nuk e din se prej ku të mirat edukata. Edukata, Allah së të ndërshëm, edukata islame përfshin dietart, përfshin nxënësit, përfshin burrin, përfshin gruan, përfshin të madhin, përfshin të voglin, përfshin pasanikun, përfshin të varfin. Do të thotë gjithë kategoritë e njerëzive, edukata islami përfshin dhe duhet të gjithë të jenë të edukuar. Do të ketë nuk mujshti ta marrish dhe të bëhet të jesh i edukuar vetëm se nëse e pason pejgamberin alayhi salatu wassalam në fjalët e tij, në veprat e tij, në cilësitë e tij dhe në moralin e tij. Dhe të flasim Allah së ndërshëm për definicionin e edukatës, pozitën e edukatës, nevoja jonë për edukat dhe kategoritë e edukatës dhe si ta përfitojmë edukatën. E para Allah së ndërshëm që shtot Sujuti rahimuhullah, edukata është që thret njerëzit në cilësi të bukra dhe të mira dhe të largohësh prej cilësive të këqija. Ibn Qayyim rahimuhullah thot, edukat është tubimi i cilësive të mira të njeriu. Kurse tjerë thonë, realiteti edukatës është me përdor moralin e bukur. Dysa prej ulemave kanë thonë, edukat është të përdorish në fjalët e tuja, veprat e tuja, në sjelljet e tuja, zbukurim. Do të thotë, në fjalët tuja mos të dalën përveç se fjalë të bukura dhe të mira. Në vepra tuja mos të dalin prej teje përveç se mos të shohin njerëzit përveç se vepra të mira dhe që i kanë hije një besimtarit. Dhe në hallën tënde, në sjelljen tënde, në ushqimin tënd, veshmbathjen tënde, në hecjen tënde, shikimin tënd, mos të dalë përveç se diçka që të zbukuron ti. Ibn Qayyim Allah të ndershëm thotë, edukat dini Allah të gjithë edukat. Mbulesa e urrëtit është prej edukatës. Marrja e abdesit edukat, pastrimi prej gjunublokit, edukat, pastërtia prej nevojës të vogël dhe të madhë, edukat, edhe gjithë kjo është edukat. Edukat dhe të thotë Allah së të ndërshëm, njëriju me e përmesu gjuhën e vetë, kur të flest dhe me fol fjalë të bukura, kur të dalin prej gojës të ti, ti zgjedh fjalë e ti, ashtu si që zjedh pëjmet kur merë të hajaj. Do të thot edukat në përgjësi janë që i përfshin të njeriu cilësi të hajrit të mira të cilat pajtohen me Kur'an dhe sunnet të jashme dhe të mbrendshme. Besimtari duhet Allah së të ndërshëm pa tjetër që të ketë edukat, por edukata e ti të jetë bashkë me Kur'anin dhe sunetin e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Të ketë edukat në akiden e ti, besimin e ti, edukat në menhegjin e ti, edukat në edhurimin e ti, edukat në moralin e ti, edukat në fjalët e ti, edukat në veprat e ti dhe në cilësit e ti të mbrëndshme dhe të jashme. Se për këtë thamë që të ketë edukat që përputhet me Kur'anin dhe sunetin. Se nëse shifë në të armisht Allah të jo besim të artë, me hangër me të dorën e majt, a i mendon se kjo civilizim dhe ashta për edukatës, por kjo kundrështot me dinin Allahut subhanahu wa ta'ala dhe nuk ashta për edukatës. Pozita edukatës, edepit. Sistemi Ibn Qayyim, Allah e standarës, nuk adhën, dini Allahut gjithë është edukat. Edukata e njeriut është adres e lumëturisë të ti. Mos edukata e njeriut është adres e ndëshkimit të jetës së tij. Edukata Allah e standardshëm
Allahu subhanahu wa ta'ala kur thot në Kur'an, ja ejuhalladhina amanu ku anfusakum wa ahlikum an-nara wa quduha an-nasu wal hijara. Allahu subhanahu wa ta'ala thot, o ju të cilin keni besuar Allahu subhanahu wa ta'ala, runja veten tuaj dhe familjen e juaj prej zjarmit të xhehenemit, së lënd djegësat e njerëzit dhe gurrat. Thot Ibn Abbasi dhe të tjerë, do thot nëpërket ajet thon, mësoni fëmijën të juve, familjen e juaj dhe edukoni ata. Allah është ndarshëm. Thot Ebu Hafsi, edukata e mirë e jashme është që tregon, është adresë për edukatën tënde të mbrendshme. Çdo send, çdo artikull që shtohet në treg, asaj i bie çmimi. Çdo artikull që është në dunjë, asaj i bie çmimi. Kurse edukatës, çdo herë që shtohet, i ngritet çmimi. Do të edukata ka peshë Allah të ndarshëm. Nevoja jonë për edukat. Nevoja jonë Allah të ndërshëm, besimtari ka nevoj për edukat. Muslimani ka nevoj për edukat. Nëse njeriu ka edukat, a i sjellët mirë mes shokve të vetë. Dhe njeriu kur ka edukat, ka qetësi në shpirtin e ti. Kanë siguri në mesin e tyre. Hakët e tyre, të drejtet e tyre janë të garantuara. Dëgjimi i ti, pozita e ti, është e respektuar dhe pozita e ti është e ruajtur dhe shpirti i ti është i qetë. E dyta është, edhe kur ka njëri edukat, edukata është që nëzirë dhe pastron zamran prej zilis dhe prej inatit. Edukata, Allah e së të ndërshëm, është që të sjellë dituri të dobishme dhe të hajrit. Se edukata, Allah e së të ndërshëm, ai që don me marë ilm dhe dituri, nuk ka mundësi të marë pa edukat. Ai person i cili gërkon diturin dhe mëson ilmin dhe mëson fjekhun pa edukat, prej ati vetëm prit kur ta afëndon Allahun dhe pejgamberin alaihi salatu wa salam. Kategorit edukatës. Kategorit edukatës, Allah e së të ndërshëm, nuk janë të njëta. Edukata me Allahun subhanahu wa ta'ala nuk është njëjtë si kur edukata me pejgambert e Allahut. Edukata me pejgambert e Allahut nuk është njëjtë si edukata me prindrit. Edukata me prindrit nuk është njëjtë si edukata me njerëzit. Edukata me dietarët nuk është njëjtë si me xhamatlit. Edukata me xhamatlit nuk është njëjtë si edukata një të voglit e kështu me radhë. Për këtë vëllai të ndershëm, në këtë cikël të ligjëratave do të flasmi edukata me Allahun subhanahu wa ta'ala, edukata me pejgamberin e Allahut, edukata me njerëzit dhe edukata me veten tënde. Lusëm Allahun subhanahu wa ta'ala që Allahut na furnizon me edukat islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu, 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 Allahu.